Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi sot në 45 minuta për të folur për këtë klimë politike, por padyshim edhe për fushatën. Fatkeqësisht nuk e patëm shumë mundësi të flisim për fushatën e kandidatëve të veçantë për shkak edhe të paqartësisë së 30 qershorit, edhe vetë qytetarët kanë qenë paqartë nëse do votohet apo jo, por me sa duket tashmë pothuajse asnjë gjë nuk i pengon zgjedhjet e 30 qershorit, pavarësisht se në shumë bashki ato do të jenë vetëm me një kandidat fatkeqësisht. Por ka bashki ku do të ketë garë, pavarësisht se është një garë modeste në raport me atë që është forca e Partisë Socialiste, por kjo është sfida në fundit e partisë më të re të krijuar, Bindja Demokratike. Unë kam kënaqësinë të kem sot në studio në 45 minuta kandidatin e Bindjes Demokratike për Bashkinë e Tiranës, zotin Arben Skenderi. Mirëmbrëma, mirëserdhje zotin. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. E thash me kënaqësi garë sepse fatkeqësisht edhe ju besoj edhe si qytetar, por edhe si intelektual e ndjeni këtë boshllëk që është krijuar në disa zona ku nuk do të ketë garë, dhe kjo absolutisht nuk është në të mirë të demokracisë. Keni një koment për këtë, çfarë ka ndodhur? Kam një koment edhe quaj fatkeqësi sepse në disa zona po ka kandidat përballë, dhe po në disa zona jo, dhe gara me një kandidat nuk i sjell dobi askujt. Sigurisht që njëra palë insiston se gjithë në emër të shtetit, në emër të ligjit, në emër të popullit, në emër gjitha këto gjëra, gjithmonë emër bëhet, që duhet shkojmë të këto zgjedhje, dhe pala tjetër e vetë përjashtuar, thot për 1, 2, 3, 4 arsye, nuk duhet shkojmë në këto zgjedhje, pastaj do vi një palë tjetër që do vetë përjashtohet, pastaj edhe kështu krijon precedente dhe ne vazhdojmë, mos respektojmë as shtetin, as strukturat, as mos i ndërtojmë, se duke ra me shkelm gjithë për ditë, sepse në momentin që jemi ne kemi rënë me shkelm shtetit. Dhe shkelmi i fundit, grushi i fundit quheni si doni, ishte ajo që bëri presidenti i Republikës. Pra që sot neve fjala në emër të qetësisë dhe në emër të një situate që duhet zgjidhur, neve sot jemi njëra pjesë thot prag lufte, pjesa tjetër bën siguri ignoron. Pra të gjitha këto çfarë krijojnë, çfarë ndërtuar. Ne jemi gati në 2020-ën dhe përveç se polarizimit, një antagonizëm i papar, për ditë mbyllet frikë, për ditë mbyllet mangth. Dhe njerëzit e thjeshtë që janë komplet të bombarduar me informacione nga të katër anët, që nga rrjetet sociale të cilat i përdorin në këto ditë vere më shumë se ç'duhet, edhe ekranet e televizioneve, radiot, pra në qoftë se ju mbrini këtu dhe shikoni pa u larguar pak nga tabloja gjën, është mbjellur frikë, është mbjellur panik, sikur çfarë do bëhet, sikur çfarë do ndodhi. Në fakt e gjitha kjo për mendimin tim, dhe këta që flasin emër të garës, sa që thonë se s'ka garë, pa gjitha këto për mua janë thjesht halli disa njerëz, nga 5-6 veta në Republikën e Shqipërisë, që në 30 vite kanë bërë lëmsh të vend, është mbyllur qarku, është ngushtuar. Zakonisht, zoti Skenderi, ky halli këtyre 5-6 vetëve që ju përmendni, jo zakonisht, po në pothuajse në të gjitha rastet është le të themi është përcjell tek qytetarët e zakonshëm dhe është krijuar gjithnjë problematikat i kanë krijuar të mëdhenjt, por pasojat i kanë marrë njerëzit e zakonshëm. Sigurisht. Mendoni që kësaj radhe nuk do jetë ky realitet që fatkeqësisht kemi përjetuar në 20 e sa vite? Nëse këtë radhë është polarizuar dhe është egërsuar pikërisht ky mekanizëm, kjo metodologji, është metodologji në fakt, me cilën e kanë shtypë këtë popull gjithë këto vite, është se pikërisht u mendoj që është fundi i ciklit. Janë gjithë në fund cikli e para. E dyta, nga e konstatojmë këtë gjë. Si po flisim për garën që mos i largohemi shumë, po bëhet gati një muaj që unë jam në fushat personalisht, sigurisht që kam dëtuar një fushat të një modeli tjetër, sepse kemi anoncuar që ditën e parë, pse dhe do ta shpjegoj më poshtë. Takojmë njerëz në fakt që janë të dorëhequr. Janë dorëhequr, nuk duan më t'ia dinë fare kësaj gjëje. Sigurisht. Jo, për zgjedhje janë dorëhequr nga gjithë kjo klasë politike. Nga gjithë ky sistem, nga gjithë ky llum i madh që krijohet për ditë. Janë të dorëhequr ku shohin milionerë në euro që bëjnë leksione varfërie. Janë të dorëhequr ku shohin sot flasin për ndryshimin e sistemit, flasin për pra ne kuptuam gabimin, se kështu i bie, se i Kalamani që thotë e kuptuar gabimin, flasin ata njerëz, pjesa më e madhe, edhe në opozitën e sotshme, ajo që është në rrugë sot që do ta çojë vendin në luftë. Mos harrojmë, t'ia kujtojmë njerëzve se nuk është kaq larg. 8% e kësaj opozite, pjesa më e madhe e këtyre partive që janë e krijuan për Binçin Rama. Rama ishte ai që është, por këta e kthyen për Binç mandatin e vet parë. Gjithë ato PPP-t e famshme, gjithë ato ligjet me shumicë cilësuar që u kaluan në dëm të këtij vendi, të popullit, po këtij populli që po flasin për 20 vite, 30 vite, nganjëherë. Më pas kush i krijoi? Këta ja dhanë atë majorancë. Që sot për çështje interesash nuk janë më andej, kanë kaluar në krahun tjetër të postobllokut, po themi, dhe tash na ulur rasti që do ndryshojnë sistemin, do bëjnë këtë, do bëjnë këtë. Pse do ta bëjnë këta njerëz? Ku kanë dhënë provën që kanë qenë pjesë e pazarit. Dhe sot pazari vazhdon.
Pra gjithë kjo që po bëhet është prish pazari, është kaq e thjeshtë. Se ka shumë njerëz që quajnë për televizione, vjen fjalë të bukura marrëveshje. Pazari kujt mendoni? Pazari këtyre forcave politike që duan ta polarizojnë vendin dhe nuk duan të ketë asgjë tjetër mes tyre. Fusha është e tyre. Me një ekip, me dy ekipe, dhe kur një ekip refuzon të futet fusha, se s'ka problem, duhet ribosh se prap ne do jemi ata që do zgjidhim nesër në thonjza zgjidhje, Pra, gjithë kjo bëhet dhe sigurisht që i duhet ky tifozliku, i duhet arena e madhe e popullit që ulëret për ta. Njëra palë do gjak, tjetra palë do qetësi. Të gjitha këto janë skenime absolutisht regjizoriale për të mbajtur këta njerëz kokullur që në fund ditës në të përditshme e tyre kanë probleme shumë thjeshta. Pjesa më e madhe ka një varfëri shumë madhe. Ju keni arritur të bindni këta njerëz kur takoni për këtë realitet, pra që kjo sipas jush është një çështje pazari e këtyre 5 vetave dhe si do bindet qytetari që mos shkojmë më pas këtyre pazargjinjve, le të themi. E dini juve që pjesa më e madhe pjesën më të madhe s'ka pas fare nevojë t'i bindë, se janë ata që më kanë bindur mua. Sigurisht që e thënë me fjalët e tyre në mënyrën e tyre, të gjithë nuk kanë më budallënj sot, të gjithë e kuptojnë këtë gjë. Ka shumë njerëz që punojnë në administrata shtetërore që janë detyruar për atë copën e bukës dhe për atë rrogun fund muajit, sepse kështu i ka ta disur njerëz, këtë sistem ka ngritur. Pra i mbajnë njerëzit varur për i copë bukë dhe për rrogun e muajit. Ata nuk mendojnë asgjë më pak se këto që po them unë, madje janë shumë të egër dhe shumë të irrituar me këtë situatë, por për arsye teknike të përditshme së tyre vazhdojnë dhe në thonjza luajnë lojën, po janë ata që misishin mua këto gjëra. Pra unë thjesht po i them publikisht. Le të fokusohemi pak tek fushata juaj. Ju keni avantazhin, le ta quajmë avantazh, sepse nuk keni qenë pjesë as e korrupsionit majt, le të themi, as e korrupsionit djathtë. Ky është një avantazh i juaj, po a mjafton ky për të fituar Bashkinë e Tiranës nesër? Ajo që mjafton është kjo. Siç e thash dhe pak më përpara, të dyja këto palë po i quaj. Pastaj përbërja e tyre kaloi sa nga njëri ke tjetri ata, po çështja e pazarit interesash është, duan vetëm një gjë. Mos ndodhi asgjë në këtë vend, mos dalë askush mes. Pjesa më e madhe e njerëzve që unë takoj, pjesa më e madhe e personave që na qasen ke bindja demokratike që nga themelimi, pa çka se koha është e shkurtër, janë njerëz të kësaj shtresës mesme, njerëz normali i quaj unë. Njerëzit normal që kontribojnë për miqënë e vetes tyre rat parë dhe të vendit, dhe këtij qyteti. Dhe nuk janë 10-100, janë me 10 mira që janë aktiv, janë njerëz që mendojnë që për ditë thonë, ore, kur do dalë diçka, ose kur do dalin disa njerëz që na ngjasin. Kur do na dalin në ekranet televizive, në parlament, në gjitha formatet e qeverisjes ca njerëz që dalin me ndeshmërinë e tyre, që dalin me pasërtinë e figurës tyre dhe që vinë këtu për të na thënë, unë kam kontribuar në jetën time me 1, 2, 3, 4, 5 gjëra. Po pjesa më e madhe këtyre janë gjithë me diplomat bleme nëpër kioska, intelektual të fabrikuar në thonjza. Pra ka njerëz, nuk zhvillohet një vend as me muskuj, as me marifete politike, zhvillohet me mendje. Njerëzit e mendjes, ky sistem, kjo klasë politike, këto parti në thonjza tradicionale kanë bërë që çfarë? Njerëzit e mendjes ikin për ditë. Ne e dim fare mirë, është një konstatim që e bëjmë gjithë. Largohen nga ky vend për mos ta kthyer kokën brava, por ky është turpi ynë. Ky është turpi gjithë vendit tonë. Në vend që të mund të bënim të kundërt të sot, t'i thrisnim, është një Shqipëri tjetër e quaj unë, Shqipëria tjetër, sepse gjysmën e popullatës kemi jashtë vendit. Njerëz të performant, kam jetuar 20 vite lart i vendit dhe kam njohur njerëz shumë performant që nga punëtorë të thjeshtë, të cilët ishin super, si më thënë, super praktik që ngritun ndërmarrjet e tyre, bën dhe deri ke njerëz në nivele të larta intelektuale. Themi, është pak e vështirë që ata njerëz që kanë krijuar jetën në Perëndim në një vend më të mirë ku mundësitë janë edhe më të mëdha të kthehen në Shqipëri. Jo, s'është e vërtetë, unë jam një nga ata. Dhe unë jam një nga ata që në periudhën e Brengenit, që kujtohet në periudhën e ku kryeministri Berisha filloi të thriste gjithë këtë, pati iniciativë të një periudhe e cila u minua rrugës jo nga ai, por nga elementë të tjerë. Kopi i famshëm. Jo, kopi, dhe post kopi, më mbrapa se kopi. Dhe unë kam ardhur në këtë formë, unë s'kisha asnjë shans të kthehesha këtu, kisha jetën time 20 vite në Paris me karrierën time, punët e mia dhe u thira për të kontribuar në fushën e kulturës, sigurisht, sektorin tim, edhe si unë dhe shumë të tjerë mund të thënë emra për çështje etike nuk po i them, të cilët në fakt erdhën me një zell të madh, u angazhuan në administratë, në parti politike, në formacione të ndryshme dhe në fakt sot na rezulton që pjesa më e madhe atyre kanë rihikur. Çfarë është ky? Ky është dështimi i këtij sistemi, nuk mund të jetë asgjë tjetër. Kthehemi tek fushata juaj. Ku ka qenë e përqendruar fatkeqësisht, unë e përmenda edhe në hyrjet e emisionit, fatkeqësisht për shkak të klimës, ku çështja ka qenë do ket apo s'do ket 30 qershor, ne nuk kemi marrë shumë me idetë, me platformat e kandidatëve specifik. Kështu që shpresoj që ta shfrytëzojmë këtë hapësirë për të kuptuar
Cili është vizioni i Arben Skenderit për Tiranën? Ju e thatë me shumë elegancë për shkak të situatës, po është kjo qëndron, po ka dhe një fakt tjetër, ju e thash, nuk duan që të ketë të tjerë në fushë. Dhe si e tillë, çdo lloj elementi që mund dalë. E keni hasur në fushat këtë? E kam hasur dhe me miq të mi gazetarë që telefonohemi, bëhemi, sigurisht shpesh herë kokulur në aspektin e miqësisë më thonë që shikon nuk është hapësira, nuk e kemi mundësinë e njëra tjetrën, pra nuk duan që askush të dalë të artikulojë ato që do them unë tash më mbrapa dhe që kam thënë në disa media të tjera. Ka ardhur koha që gjërat të funksionojnë me ndeshmëri dhe ka ardhur koha që të administrohet qyteti, po flasim për Tiranën, por kjo është një fenomen në rang kombëtar, nga njerëz normal, nga njerëz të punës, dhe mbi të gjitha ka ardhur koha që stop më vjedhjes fondeve publike, se ka 30 vjet që grabitet ky vend nga gjithë fondet publike. Prona publike, asgjë flitet vetëm për popullin, për publikun, asgjë nuk bëhet në dobi të tij. Prona publike, fondet publike, interesi publik ka shkuar në gradën 0, pra askush nuk merr iniciativën që stop më, mjaft. Unë e kam marrë përsipër të dalë në këtë garë, sigurisht që në periudat më atipike më problematike kësaj gjëje, po thashme, unë e mendova shumë thjesht. Në qoftë se unë s'dal, ju s'dilni, 10 të tjerë s'dalin, atëherë mos çuditemi që mbi kokë do kemi njerëz që janë totalisht të pa adaptuar për këtë gjë, totalisht të pa formuar dhe mbi gjitha pa integritetin e duhur. Prandaj unë e mora përsipër këtë gjë dhe prandaj do t'i shkoj dhe po i shkoj deri në fund me shumë biles më i karikuar se në fillim madje. Sepse tashmë kam takuar me qindra me mijëra qytetarë në përdit, këtë punë për përdit, nga të cilët kam marrë impaktin e tyre real tjetës tyre. Nuk ka qenë një fushat për sa i përket dhe ne kemi anoncuar që ditën e parë, as me daulle, me buri, me ledu odhra nga mrapa, me këto saltanetet e zakonshme, ku në pikë të diellit ulen ja 200 veta që pjesa më e madhe në rastin ton konkret të Tiranës janë administrat bashkie, të cilët shkojnë nga një cep në tjetrin, si në fshat, si në qytet, janë po të njëjtë persona të kollarisur në gjithë mënyrë që rinë aty dhe duar trokasin si në një kohë tjetër. Pra nuk e doshim fake, nuk e donim të rreme këtë gjë. Po si ka qenë fushata? Të po shpjegoj. Kemi takuar njerëz në pjesën më të madhe të lagje, sigurisht në këto kohë të shkurtër nuk mund të takosh gjithë Tirana. Po duke identifikuar problematika që kanë pas në lagje, të tjera problematika ka Tirana Re dhe tjera problematika ka Ysberishti. Unë kam shkuar vetë në orarin kur vinte autoboti ujit në Ysberisht, bie fjale, po e marr si shembull, dhe kam qenë prezent aty, nuk ishte problemi që unë dëshmoja ardhin e ujit, atë e përjetojnë gjithë qytetarët e asaj zone, jo vetëm të asaj zone, të shumë zonave të Tiranës, por premtimi 24 orë, ujë të pishëm, me një rrjet teknologjik dhe me një rrjet të rinovuar e ku diun se çfarë. Në një kohë që tarifa e ujit, ne dim fare mirë, ka bërë një polemik në momentin ku është ngritur, është disa fishuar, por shërbimi nga mbrapa nuk ka ardhur. As uji nuk është 24 orë, aq më pak i pishëm dhe ka zona që vazhdon thash me autobot dhe jam skandalizuar kur mora vesh nga shoferi i autobotit që në fakt banorët e zonës nuk e blenin këtë ujë për të pirë, e blenin për të larë zarzavatet, ai për të pirë ishte tjetër gjë. Pse? Se uji që vinte rubinet ishte me ca vaska betoni nëpër pallatet në fjalë, që nuk e diun se si mund të kenë marrë lejen e shfrytëzimit të pallate. Pra se gjithmonë çështje klienteliste në fund, pra këta përjetonin këtë gjë dhe në televizor, uji pishëm, kjo bësh besë, më duket si ato kronikat e të vëshës viteve 80. Të kthehemi tek ky me që e preket ujin e pishëm. Padyshim që është një nga problematikat më të mëdha që në mendimin tim personal do duhen shumë vite dhe shumë investime për ta bërë real ujin 24 orë për shkak se Tirana nën tokë pothuajse është një badërti e jashtëzakonshme, gjithashtu dhe personalisht mendoj që edhe ekspertët për ta bërë këtë punë siç duhet mungojnë në këtë vend. Ju si e shikoni zgjidhjen? Do them diçka që nuk e di pse, po të gjitha palët nuk e kanë artikuluar, e kam lexuar në një botim të dokumentuar, pra nuk janë gjëra që i shpikun, të profesor Kabos, që përshëndes, dhe jam skandalizuar kur e kam parë këtë punë, e kam marrë një informacion dhe më ka rezultuar e vërtet. Qeveria japoneze para disa vitesh ka dhënë $90 milion pikërisht për sistemimin përfundimtar të gjithë nëpërmjet bankës botërore. Të gjithë sistemimin e ujrave kanë gjithë, domethënë ndarjen e ujrave të zeza të bardha, pra gjithë të sistemin që sapo folët. Kjo shumë lekësh sot nuk dihet ku është. Askush që ka ardhur në atë bashki nuk ka dashur ta hapi këtë dosje. E kuptoni çfarë ndodh në këtë vend? Pra, sigurisht që çdo gjë ka problemet e veta, por nëse grabiten fondet, nëse tjetërsohet situacioni tyre, normale që nuk bëhet. Kush ta më, po Tirana ka të ardhur aty Tirana. Njerëzit nuk e dinë. Mua më rezulton nga shifrat aq sa janë bërë zyrtare, sepse ka një problem shumë të madh bashkia aktuale e Tiranës me transparencën. Ka mbi një vit e gjysmë që nuk botohet më asgjë as nëpër website në vendimet e Këshillit Bashkiak nuk kalojnë më, pra ka një jamulli totale informative në këtë sens. Por për llogaritjen 19
nëse ndërturim çik institucione shtetërore, na dalin dhe janë mbledhur për të ardhurar për qytetin nga taksat dhe të ardhurat e tjera, janë 600 milionë euro. Në 4 vite flisni? Po, sigurisht. Por për na më rezulton që të investuar një 220-240 ca, ku është diferenca? E dini juve për shembull që për nga taksa e infrastrukturës arsimore, kjo taksa e përkohshme që mund bëhet edhe përhershme, si çdo gjë e përkohshme këtu. Janë mbledhur gati $30 milionë. Fal ku janë shkollat? Në fakt unë do kisha dashur që ta kishim edhe zotin Velia në mënyrë që ai të kishte mundësi të replikonte me shifrat që jepni. Jo, nuk është çështje replike, po shiko. Jo, do të fokusohesh, sigurisht, shifrat janë të rëndësishme, po unë nuk mund të them dot keni drejt apo jo. Shiko, nuk është problemi. Pyetja ime ka të bëjë me atë çfarë është vizioni juaj me këto para për shkak. Një sekond. Po pikërisht për këtë do ta them se njerëzit nuk i dinë dhe unë prandaj do marr një sekond kohë për ta thënë. Patjetër. Fola për infrastrukturën sepse kjo taksa e infrastrukturës arsimore që është futur gjithë që e paguajmë nga, njerëzit nuk kanë informacion nga tarifa e ujit, që është ngritur. Jo, e dinë, se kemi prekur disa herë, nuk është se dinë njerëzit. Nuk po them për njerëzit që takojnë. Edhe në faturë shkruhet aty. Po flas për njerëzit për Tiranën reale që takoj për ditë. Dakor. Se dhe unë shkujtoja, se i dini, por kur i kam takuar, e shoh që njerëzit nuk kanë informacion për arsye nga më ndryshmet. Dhe pikërisht nuk e kuptojmë si është rritur kjo dhe i shpjegoja që kjo është rritur për këtë arsye, ku janë shkollat? Ju keni gjithë njësin 2, gjithë njësin 3 sipër që nuk kanë një shkollë, nuk kanë një çerte, flas për publike se private kanë dush. Pa shërbimi publik, pra nuk i është kthyer shërbimi publik. Me $30 milionë ne mund të bëjmë 40-50 shkolla. Mund të ishi bërë sot aq i ka Kosovën 2 milionë e gjys nga periudha ku kam qenë bashki që interesohesha për këtë gjë. Pra mund të ishin ndërtuar gjithë këto gjëra. Ku është diferenca? Po ke taksën e infrastrukturës që mbledhur nga gjithë çaurit për ndërtimet, që e dini. Po janë mbledhur 130 milion. Për çfarë? Ku është infrastruktura? Keni disa kursi autobusash, disa kursi bicikletash brenda perimetrit 2-3 kilometra katror qendrës Tiranës, është e bukur, aty ka bojë, ka gjëra, ka torinë e bukur. Problemi hajde të flasim për bojën për tej. Pra, kuptoni çfarë do të them, bëhet pak punë. Teoria është kjo. Puno që të kesh çat vjedhësh. Pra kjo është logjika. Pra nuk e kuptoj pse kostot dhe vlerat gjëra janë dy gjëra që ndryshojnë. Janë mbledhur gjithë lekë si janë kthyer komunitetit. Nuk mund vazhdohet me rendera autokati gjithkohës, do bëjmë ca gjëra të bukura, domethënë premtohet parajsa dhe në realitet njerëzit jetojnë ferr. Dhe ky është problemi i madh. Kjo ka qenë arma juaj kryesore në këtë fushat, pra në një farë mënyrë paraqitja e asaj çfarë nuk ka bërë Velia? Jo, propozimi i asaj që do them tash ti. Kush është ideja? Si imagjinojmë ne Tiranë? Për ujin, për shembull, unë jam kurioz sepse më vjen ndërmend është një rast shumë i mirë që besoj ja kam thënë dhe kryetarit bashkisë aktual, për shembull kryetari i bashkisë New Yorkut në mandatin e tij New Yorku ka ujë të pishëm edhe ju e dini sa janë gati mbi 10 milionë banor në atë zonë dhe burimin e kishte 200 km larg edhe e solli vetëm atë gjë bëri kryetari i bashkisë dhe mbahet mend për ka ujin më të mirë të pishëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës është në New York. Kështu që pyetja ime është cila është, a keni ju një diçka për shkak, nuk është sepse dëgjoj shumë kandidatë edhe vetë Velien që thotë do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë. Shumë projekte ndërkohë është më mirë për shumë çështën e ujit. Nëse një kryetar bashkie do ta zgjidh çështën e ujit, unë do ta votoja me shumë dëshirë. Po ju them një gjë shumë të thjeshtë, sinqerisht. Në qoftë është çështja administrimi, në rastin konkret ku jemi ne është çështja administrimi. Në qoftë se administrohen parat e Tiranës për Tiranën, pa u tjetërsuar nga interesa private, pa u tjetërsuar ajo që ndodh sot në Tiranë është kjo, që merret vota e qytetarëve të Tiranës, pra sovranitetit e tyre, dhe në vend që kjo të përkthehet në dobi publike për ta, kjo shkon për interesa disa privatëve. Merret prona publike, merret ku diun 500 metra katror të një parku, që kafshohet që është një turp i madh, një skandal, dhe i kthehet publikut një 200 metra katror me ca lodra plastike sa për t'i gënjur në darkë. Në kohë ande është bërë parkim, është bërë betonizim. Po njëjta logjik, kulla, betonizim, hapësirat publike që cungohen, por nuk i shkojnë publikut, i shkojnë privatit. Pra, po njëta logjik ndiqet edhe në sistemin e investimeve që janë bëjnë Nusias. Ju fare mirë se ku gjithkush mund të marrë makinën të shkojnë dajte, ta shihni si duhet derdhet ujë kot. Ju e dini fare mirë. Pra, është çështje administrimi, nuk është më çështje mundësie, se gjithë thonë ka që janë mundësit. Jo, më mundësit janë. Mundësit janë reale, po duhen administruar të gjitha të shkojnë dobit publike dhe kjo nuk ndodh në gjithë sektorët, jo vetëm në sektorin e ujit, dhe sektorët e tjerë. Ne flasim, po ju mbani mend, fushata paraardhëse u bë me ca trame, autobuse elektrike, të thoni më Tirana u bë, wow, si New Yorku që thatë juve. Në fakt ju e dini fare mirë që qofse me bicikletë, apo duke vrapur, apo qofse unë mbret me motor nëpër Tiranë, nuk i rrit dot mbrapa një autobus i linjës, është e tmerrshme. Bëhesh për senatorium. Pse? Sepse janë komplet, unë nuk e di as si ka lënë kontrollin teknik ato mjete. Por në letra janë perfekt ata. I keni parë njerëzit, flisim me njerëzit që hypin nëpër autobusa.
Është merri vërtet. Pra ajo që dua të them është që në qoftë se administrohet qyteti me ndeshmëri, pa pasur njeri mikok që do kërkoj llogari, dhe prandaj vim ke fushata, prandaj ne kemi bërë një fushat dhe unë vazhdoj të tjeri idet një fushat që e quani modeste në mjete, por shumë e fort në mesazh. Pse? Sepse unë nuk kam nesër njeri mikok që të më thotë shiko ta paguam fushatën, se kjo ndodh. Jo me s'kam fare, nuk du t'ja di për këtë punë. Unë kam vetëm mesazhin dhe forcën e fjalës me gjithë njerëzit që mendojnë si unë. Më bëre kurioz tani dhe besoj nuk të vjen keq nëse ju pyes sa ka kushtuar fushata juaj, apo është diçka që ju do ta çoni në KQZ. Ajo do shkojnë në KQZ, po ju them që fushata jeni lirë ta thoni apo jo, sepse po thjesht me që folën për shpenzime dhe nëse flasin për model të ri, besoj është mirë që gjithë absolutisht, fushata ime deri në momentin që flasim neve, më ka kushtuar aq sa mund ta përballoja dhe vet. Me të ardhurat e mia aktuale. Pastaj shifrat zyrtare do jenë PQZ sigurisht. Për t'ju dhënë një ide, domethënë. Ajo që dua të them, le të themi efikase, pra sepse ne jemi mësuar, sidomos me 2 partitë të mëdha dhe LSI, më falni, 3 partitë të mëdha që shpenzojnë miliona në fushata zgjedhore. Ndërkohë, pastaj dalin probleme se nuk dim nga i marrin këto fonde të tjera. Po mund bëhet fushatë edhe me pak para, zoti? Sepse objektivi nuk është mesazhi, çoroditja publike. Sigurisht që nëse ne dalim ke rruga bashkë tash dhe mbushim me flamura, me daulle, sigurisht është efekt edhe vizual dhe auditiv. Por unë që takoj njerëzit, thon sa i takoj, bile sa dhe nuk e kuptoj, kërkojnë kamerën, kërkojnë kush ato buzi, ku janë gazetarët, nuk ka itemi, nuk ka. Jemi vetëm në një ekip që po vini të takojmë. Dhe të gjithë shprehen të tillë. Na qetësuan trut, na kanë lodhur, pra e perceptojnë si një agresivitet këtë gjë, nuk e perceptojnë më si një mjet komunikimi, që nuk është mjet komunikimi, është mjeta çardallosje, se nuk po gjeni fjalë tjetër më të adaptuar. Pra, që mos i largohemi temës, dhe pikërisht po gjëta ka ndodhur në të gjithë sektorët, se folëm për shkollat, folëm për ujin e pishëm, për infrastrukturën, mund të flasim për çfarë sektori të doni, ne shohim të njëjtin fenomen. Fonde publike të mbledhura, para taksa nga të ardhurat nga gjitha llojet, dhe unë nuk e shoh masën e tyre të reinvestuar dhe përkthyer në shërbime për njerëzit. Pra, dhe shpeshherë çfarë ndodh? Njerëzit sigurisht që gjithë kjo propagandë krijonin efektin e vet, sepse ju kur kaloni në rrugë dhe keni ato trotuarin verdh, zi, vetëm vendet e Magrebit ekzistojnë ato, se janë fare estetikë europiane për çon si ka, një dy semafor, një dy gjëra, krijohet ideja vetëm se sa ju thotë ju nëse fitoni do t'i zhbëni ato apo s'është problemi ke zhbërja, është problemi ke shiko, unë nuk i ndaj qytetarët e Tiranës dhe banorët e Tiranës të kategorisë 2 dhe 3. Pra ai që banon Nallias është po i baratvlepshëm dhe me mua që kam shpinë Tiranë 3, se kam nga meritat e mia, ashtu ka qelluar. Pra duhet kemi të njëjtin kualitet shërbimesh dhe për të ardhur në idenë që kemi ne kemi menduar Tiranën jo për 4 vitet e ardhshme. Unë personalisht nuk më interesojnë këto investimet as sa të mori palë zgjedhje. Dhe jo unë me kandidaturën time, unë angazhohem publikisht me një gjë shumë të thjeshtë. Nuk do ketë më kryetar bashkie Superman, që ditë bën gjithçka, mbjell pemë, bën plane urbanistike, ku di unë jep orientime si të edukohen kalamajt në për shkolla, e ku di mund të vazhdojmë një listë të gjatë, domethënë, për ditë jeton televizor. Nëse këto janë lidhe me profilin e Veliaj. Jo, nuk është çështje profili. Po nuk besoj se këto kanë peshë te mirëqenia e qytetarit ose te problematika që kanë. Ajo jam duke ju thënë. Jo, po prit një sekond. Jo, se efekti shkak pasojë. Pra një format i tillë sigurisht që do prodhoj këtë që po flasim ne. Angazhimi është ky, nuk mund të jetë kryetari i bashkisë gjithë bërësi i qytetit. Kandidatura ime unë e kam thënë gjithë ju, po e them edhe sot me që jemi live, unë do jem thjesht noteri i vendimeve të profesionistëve të qytetit. Pra gjëja e parë që do krijoj do jetë një këshill i madh profesionistësh, që nga urbanist, sociolog, mësues, pedagog, pra njerëz vërtet që kontribuojnë në jetën reale të qytetit, të cilët janë ata që do mendojnë dhe do veprojnë, do marrin dhe vendime të mëdha për qytetin. Nuk mund të merrem më vendime të mëdha për qytetin, për të zhvilluar qytetin, nëse ne nuk fusim gjithë referendumet lokale dhe gjithë elementet ku të përfshihet dhe të merret realisht. Kjo është e rëndësishme, zoti Skenderi, se unë jam nga ata që mezi pres referendumet edhe qoftë edhe për një lulishte të lagja. Sigurisht. Problemi është si bëhet kjo, se kjo do ligj më të madh, që s'është në dorën tuaj, se kjo është në dorën e parlamentit. Ligji për referendumet, po është e vërtet, dhe këto palët që folëm që parë, janë kujdesur që sot, se po të kishim pasur një listë të mirë për referendumet, sot do kishim gjithë shumë këto probleme të cilat po hasim. Po kjo është tjetër temë, nuk duhet i largohem. Dhe nga kjo rrjedhë edhe për referendumet lokale, mos harroni që ka një autonomi pushteti vendor dhe mund të ndërmarrin masa të tilla. Pra nisma ligjore për të sistemuar ky sektor ekzistojnë dhe propozime ka. Ka qenë thjesht mungesë vullneti për t'i bërë. Pse? Kush është ai që do donte të heqë pushtetin vetvetes
dhe të përzihen gjithë opinionin publik në vendimarrjen në kohë që mund ta mbyllin 2 veta në një tavolinë siç do zakonisht. Se nuk zhvillohet qyteti duke bërë një qytet vetëm me fasadë, me arna, lara. Më gjeni një qytet në Evropë që mos ketë identitet në asnjë lloj, asnjë element të vetin. Ju dilni nëpër Tiranë, shiheni nga lart, nga poshtë, anash si doni. Është qytet arna, lara. Secili ndërton, secili bën ç'do dojë dhe nuk ka fare as estetik as gjë. Dua t'ju pyes pak edhe për atë që është sensibiliteti i qytetarëve të Tiranës në raport edhe me mënyrën se si ndërtohet. Nuk e di, besoj, nuk po them kullat se ka një lloj është kthyer në një lloj nocioni pejorativ të saj që përmend kulla. Se është e tillë. Ndërtimet e larta, le të themi. Tirana duhet të ndërtohet me ndërtesa të larta apo jo? Faleminderit për pyetjen se kjo më mundson të shkoj drejt shpjegimit që po thoja në raport me si e shohin ne Tiranën. Tirana është një metropol shumë i rëndësishëm për vendin, janë 1/3 popullatës që është këtu, por ka një rëndësi tjetër. Sot Tirana nuk prodhon asgjë. Ne duhet marrim një vendim. Shumë të ndërgjegjshëm. Çfarë ka disa biznese, është vendi më me biznese. Jo, nuk çfarë prodhon, për çfarë njihni Tiranën ju? Në arenën ndërkombëtare ballkanike, për çfarë njihni Tiranën? Çka ka Tirana? Unë s'di të këtë gjë. Përveç njerëz që punojnë dhe mbijetojnë, për çfarë prodhon Tirana? Çfarë di? Unë mendoj që neve kemi kapacitetet që Tirana të kthehet vërtet në një pol të madh inovativ ballkanik. Kemi njerëz shumë performant, kemi një të rinj shumë performant, flasin gjuhë të huaja, janë teje të talentuar në shumë domene nga këto teknologjitë e reja, pra gjithë startupet që krijohen, po dhe hikin këta, i marrin. Po bëhet një qendër, po e bën kryetari aktual atë piramida. Po pra, problemi është që ka thënë ka folur për këto gjëra dhe 4 vjet përpara. Këtë jam duke thënë. Në vend që të kalonte një fushat duke dhënë llogari për ato që ka thënë, sepse mos harroni që mori një vot besimi, pra duke premtuar universin, njerëzit besojnë, sigurisht. Po e dhanë besimin dhe ai nuk po merr kohën që ata t'i kërkojnë llogari. Po kjo është çështja e tij, menaxhimi si ka menaxhuar ecurinë e tij. Ajo që po flas është neve duhet të mendojmë tash afatgjat. Se nuk i thotë njerëzve mos na hikni, njerëzit do tendenca njerëzore për të jetuar më mirë. Çfarë kushtet krijojmë neve këtu? Çfarë investohet në Tiranë realisht që këta njerëz në mënyrë natyrale ta ndjejnë që nuk kam pse hikin, përkundazi të tjerë që të vinë. Edhe unë mendoj që asgjë deri tash. Dhe kjo që po them unë asgjë, po na dëgjojnë njerëzit, jemi të përgjegjshëm për çfarë flasim. Njerëzit unë e has dhe në bisedat që bëj me ta. Dhe ne unë po e artikuloj, por nuk jam i vetmi. E kemi menduar Tiranën në këtë formë. Pra Tirana, kemi Tiranën e vjetër, tradicionale për çka ka ngelur, këtu është stop. Këtu s'do ketë më as kulla, as beton, as gjë përkundrazi. Me një plan shumë të menduar nga urbanistë dhe nga njerëz, ai këshilli që po i thosha përpara, do rifitohen aq sa është e mundur hapësirat publike të gllaburuara deri tash. Pika 1. Dhe duhet jetë Tirana e traditës. Sot ju keni gjithë familjet e vjetra tiranase, në lagjet, Teta, Sipër, pra i dim lagjet, të cilët në fakt ç'a ndodh? Duke ditur që kanë përjetuar vetëm këtë glabëri, mendojnë gjithë se si t'ia bëjnë, ta prishë shtëpinë e vjetër, e ti bëjnë një pallat marrë 2 hyrje, 3 hyrje sa i bie. Qëllimi nuk është kjo, bota nuk bën këtë gjë. Pushteti vendor çfarë bën? Pra ju do ta pengoni për te vullnetit atë personit? Jo, pikërisht, po e shpjegoj. Nuk mund ta pengojmë, ne jemi në kapitalizëm. Ai ka drejt zhvilloj pronën e vet dhe do ketë të gjitha të drejtat shumë më tepër se çka sot për ta zhvilluar pronën. Neve orientojmë që do të thotë, nëse ti përdor fonde publike me akses direkt për të, që ai atë shtëpinë e vjetër karakteristike, se nuk janë gjitha, ato që janë, të mund me fonde publike, me ndihmë nga pushteti lokal dhe nga shteti dhe nga qendrori, po flasim për lokalin, ai të mund ta zhvillojë të bëjë një hotel, të bëjë një strukturë që mirëpret turist, pra gjëra të natyre dhe në fakt ai vetë do bëjë llogarinë që i del shumë më mirë se me ato 2-3 apartamente që do merrte në një pallat, kem halla vet aty ku është shtitur, pra të zhvillojë një aktivitet, do marrë njerëz punë, do zhvillohet, pra fillon gjithë mekanizmi i biznesit. Dhe këtë bota e ka zgjidhur. Kjo është Tirana 1. Për teatrin, cili është në absolutisht që po. Faleminderit për pyetjen, do flisja dhe prandaj korrigjova Tirana historike, sepse këtu ka ndodhur shumë gjëra negative për të arritur ky teatri që flasim sot. Ka nxjerrë nga zona e mbrojtur me vendimet Ministrisë Kulturës, periudhës Zonjës Kumbaro e ku pra janë qepur ca letra që janë gjëja më të mërshme që ka ndodhur. Nuk është teatri vetvete. Teatri vetvete është pjesa e icebergut që duket, por është grabitja e plonës publike problemi. Po për te, sepse unë jam interesuar, nuk po i kthehem atyre 6 shkullave që sigurisht që është një tjetër flasim për grabitjen e pronës publike. Por teatri, sepse unë po dëgjoja para pak ditësh, u bëra kurioz pikërisht për arkitektin danez, i cili besoj ju e njihni shumë mirë, ka shumë vepra edhe në New York, në shumë vende të rëndësishme të botës.
Projekti që ai ka sjell ju bin zoti Skenderi pavarësisht debateve, po me një qetësi dhe duke qenë se është si profesionist i fushës që të binde një projekt i kësaj natyre nuk duhet të tregoni fasadë dhe gjës, po duhet shikoja realisht çka ka gjëja në bark. Ai bush kriteret, parametrat dhe me sa di unë nga profesionistë të fushës jo. Po nuk është kjo çështja. Ajo që dua të them është dhe ky është një nga diskutimet. Unë kam jetuar 20 vite, jam formuar në një vend ku shikoja ndërtesa të një periudhe të caktuar që zhvisheshi komplet nga brenda, që ruaj, domethënë rikonstruktoheshin nga të katra anët dhe ruaj gjurmët historike ruheshin. Kur dëgjoj nëpër debate televizive njerëz, jo po çfarë gjurmësh ka bëjnë të gjithë si gjitholog. Çfarë do lloj gjurmësh të ketë, ato pak element gjurmësh historik që kemi të vitit X apo Y, ne duhet i ruajmë, është identiteti ynë. Duhet të them një gjë, arti ynë i kultivuar në përgjithësi, po dhe teatri, mos kujto se kemi nga 600 vjet si të tjerët. Ne kemi bëhen vetëm disa dekada dhe u ndërtua nga njerëz që u implikuan në këtë gjë, që dhanë jetën për këtë punë. Ne këtë pjesë identitare të kësaj natyre që kemi, të këtij art kultivuar që ka më tepër faqe europiane se orientale, ne duhet ta ruajmë me të gjitha format e mundshme. Pra, që të bëhet një teatr modern për produksione të një natyre tjetër, sepse sot mjetet e ekspresivitetit janë nga më të ndryshmet. Po, s'ka problem. Bulevardi i ri ka hapësira nga duash ku të doni mund të bini dakord bëni një teatr super modern, po të doni po t'i dhimte çështja e teatrit. Dhe ta ruanin këtë që ishte, për atë që quhet teatri repertorit që quhen artistë të teatrit. Për vepra të një natyre të caktuar. Po e njëjta gjë në kanton Paris, ke operën Garnier, opera e vjetër. Dhe ke edhe opera Bastille ku bën spektakle edhe tank kanë para dy brenda. Pa imagjinoni, pra nuk ka asnjë probleme, të gjitha eksperimentale, të gjitha formave. Pra nuk ka çështja për t'i bërë Tiranën një teatr më të mirë. Ka qenë çështja për të grabitur pronën publike dhe fatkeqësia për ta ishte që aty ishte teatri. Dhe tashti kanë ngecur pikërisht dhe i përshëndet gjithë artistët që janë pro ruajtjes së gjëje, se unë bëj pjesë ke ata, dhe jam shprehur shumë përpara se sa të dalin dhe vetë çështja e teatrit, edhe në media ekzistojnë filmimet, sepse kam pasur të njëjtin qëndrim, kam të njëjtin qëndrim dhe në këtë garë kam absolutisht të përforcuar të njëjtin qëndrim. Jo vetëm teatri, po gjithë zona historike që e kanë nxjerrur me letra nga harta, sepse duan të glabrojnë dhe pjesë të tjera të asaj pjesë prone publike, e gjitha kjo do rivi në gjendjen iniciale dhe mbi të gjitha do mblidhen të gjithë aktorët për të vendosur ku si qysh. Nuk mund vendosin njeri, nuk mund vendosin as dy njerëz. Nuk mund të realizohen ëndrat e kryeministit që kur ka qenë ministri i kulturës ka dashur me botë. Dhe ai që sot flet për kualitet teatri, ka ti parë ka qenë bixhoz në atë periudhë. Tash mos hyjmë se ishte histori e gjatë. Ajo që dua t'ju them është që prandaj thash në përgjithësi pronat publike dhe hapësirat publike në dobi të publikut. Dhe si mund ta bësh diçka në dobi të publikut kur ti publikun se pyet asnjëherë. Prandaj fola për referendumet dhe format se si një pushtetar merr realisht informacionin nga opinioni publik. Kjo ishte Tirana historike. Dhe prandaj do ruajmë në maksimum gjithë këto element, në maksimum. T'i kthejmë në element turistik për qytetin, t'i kthejmë në element historik për t'u vizituar e të tjera, se të duar pak kohë për të pjesën tjetër. Kemi gjithë pjesën e Bulevardit Ri, që është nisur nga Zoti Basha, është çuar më tej nga kryetari aktual, dhe shpesh shohim rendera, shohim gjëra pra njerëzve i bëhet një diçka futuriste, okay, dakor, shumë mirë. Unë mendoj që Tirana ka nevojë dhe prap tu inspirojmë prap nga Parisi. Ai Parisi vjetër, qindra vjeçar dhe në fund ka lagje që inspirimi duket i mirë sot. Jo, po nisë Parisi nuk është qytet që s'duhet marrë shembull. Jo, unë do marrim atë shembull dhe do ta them pse, sepse kur ne Leverdis marrim Parisi, kur s'ka Leverdis marrim diçka tjetër. Edhe plani francez, po që më pas u transformua në tjera gjëra. Ata e kanë la défense që quhet, lagja e biznesit. Pra kjo që do quhet Tirana e inovacionit do ta quajmë ne, sepse aty duhet pjesa e bulevardit të ri. Fund, aty le të bëjnë kulla nga 100 kate po deshën. Pra ju jeni e hapur për ndërtimet të larta në atë pjesë vetëm në atë pjesë të Tiranës. Sepse ka një logjik. Në si kuadrin qendë e biznesi mund të jetë botë aty ke gjithë siguracionet, bota e financës, bankat, mund të ketë universitetet që kanë lidhje direkte me këto fusha, pra çdo gjë që ka lidhje me biznesin, me inovacionin me gjitha, gjithë startupet e ndryshme krijohet infrastruktura e nevojshme që këta mund të zhvillohen duke bashkëpunuar me njëri tjetrin gjithë ndërmarrjet e vogla, se do flasim pastaj për biznesin se pa gjitha këto që po them, pa biznesin nuk bëhen. Pra, Tirana e inovacionit do të jetë aty. Dhe aty me nga 100 kate po duan t'i bëjnë. Po nuk mund të kemë kulla mes Tiranës ku i parkojnë njerëzin në kafaze plumash, vetëm ideja që tim qendër Tiranës, nuk e bën asnjë vend botë. Ku keni parë një shesh si ky,
që vinë gjithë arterjet jo të Tiranës, të kombit, pra ne quhen rruga Kavajës, rruga Dibrës, rruga Durrësit, tash janë dorën emra. Vinin aty dhe në fakt ti vjen nga gjitha kjo dhe përballesh me i gurt të madh sepse është i bukur dhe është trendi, në një kohë që ajo të paktën duhet kalonin qarkullimi duhet vazhdonte nga poshtë. E bëri Italia me rrethutullim sepse është dhe esenci i jetës, gjëja qarkullon, lëviz. Franca nga Vijun ka 5500 ca 35 më duket, rotondat ndryshme në gjithë vendin, pra gjëja qarkullon, asnjëherë nuk bllokohet. Nuk bllokohet si me qenë po kjo çështje mendësie, është mendësie e vogël. Pse? Për të bërë një shesh me ca pllaka që ta kthejmë në hang. Më gjeni një shesh kryesor të një qyteti, jo qyteti që të jetë një tallava kombëtare aty për ditë. Pse? Sepse ç'është interesash. Ato që dinë që merren me atë punë, dinë fare mirë sa kushtojnë me qira e gjithë ato që dalin aty, është çështje lekësh, por nuk është çështje kualiteti i jetës për qytetarët. Zonat përreth nuk jetojnë dot tash që vjen vera aty, se është e tmerrshme për të jetuar, por e para nuk është as e bukur, është një krenari e madhe, por kjo është tjetër gjë. Pra, ajo që dua të them, folëm për Tiranën historike, Tirana biznesit, inovacionit, ose inovacion, dhe një pikë tjetër Tiranës shumë e rëndësishme. Gjithë pjesa nga sheshi Shqiponja, që ishte se nuk është më, dhe deri ke kthesa Irina, siç i themi. Ju keni gjithë bizneset më performante, më të mëdha të këtij qyteti dhe jo vetëm. Që janë përqendruar aty. Në asnjë vend të botës nuk ekziston që dilni bie fjala që po mos me bë reklam tash, mos themi emra biznesi që kemi aty. Dilni nga një ndërmarrje e madhe dhe menjëherë dilni në rrugë autostrada s'ke kulon. Këto janë zakonisht zona që ndërthuren me njëra tjetrën, që kalohet, që qarkullohet, që bëhet, pra ajo nuk do jetë më autostradë. Autostrada do të fillojë ke kthesa Arina si e më tutje dhe do jetë një bulevard i madh me shatërvane, me rotonda, me gjelbërim. Pra kjo pjesë nga Kaza Italia deri tek e Kasharit, kthesa e Kasharit. Pra ju doni ta bëni bulevard atë? Po pse? Sepse duhet jetë në shërbim dhe në ndërveprime këto biznese. Kuptoni çfarë duhet të them? Pra nuk ka asnjë sens që ky mos të jetë ne ta quajmë bulevardi biznesit dhe ato biznes mos kenë mundësinë e ndërveprimit edhe raport me njëri tjetrin dhe klientela. Dhe gjithë pra është shumë e rëndësishme që kjo pjesë e biznesit Tiranës, ku janë përqendruar vërtet ndërmarrjet nga më performantet që kemi, mos ketë kapacitete ndërvepruese me njëra tjetrën. Në gjithë botën është komplet sistemi tjetër. Iku dhe kjo se po e bëj pak shkurt që të jo se jemi dhe një gjithë është shumë e rëndësishme një gjë tjetër. Shtresa e mesme të gjithë e thona si nuk e bën, është shtresa më e nevojshme çdo lloj shoqërie me gjitha si këto tonat. E cila po na hikën. Dhe një punëtor i thjesht që me ndeshmëri punon për ditë, kush është objektivi i tij? Ta rish shtresën e mesme. Në mos ai fëmijët e tij. Pra shtresa më performante. Tash është një Tiranë tjetër që do quhet Tirana e qetësisë. Që do thotë çfarë? Mjaft i parkuam njerëzit, tash edhe që parë përdora metaforën në kafazë plumash duke mbushur mendin që kanë qualitet jetë. Njerëzit duhet sot e kemi parë në vende të tjera të gjithë udhtojmë dhe gjithë lëvizim nga një çik dhe kur ulemi në një qytet madh me avion, ç'ndodh? Shohim lagje të tëra, kilometra të tëra me gjelbërimit, me vila të thjeshta, jo geto pasanikësh, siç i kemi këtu. Me vila të thjeshta që kanë çmimin e një apartamenti të thjeshtë për ta bler, po njerëzit jetojnë në një shtëpi të vogël, 150 metra katror, një kaçe, dy kaçe me 500 metra, 1000 metra gjelbërim. Pra, punon gjithë ditën në qytet me akse rrugore, për 10 minuta çerekore jeni atë hapësirën tënde në mes natyrës, mes gjelbërimit dhe kështu i ka zhvilluar njerëzit qytet dhe le të shtrihet më tej pastaj. Lagje të tëra ku njerëzit kjo shtesë mesme jeton dhe karikohet për të nesërmen në kushte me një kualitet jetë të një natyre komplet tjetër. Jam dakord zoti Skenderi për këtë që thoni, po mundi bëj një kundërpyetje sepse këtu është problemi edhe i biznesit edhe i ndërtuesve që çmimet i kanë në mënyrë paradoksale shumë të larta, pa një logjik, sepse unë për shembull e shoh të parasyshme që 1 metër katror në Tiranë shkon 3.000 euro, ndërkohë në Rom mund shkojë 1.000 euro katrori. Pra, po kjo s'është çështje juaj, është çështje biznesmenit, se ju po thoni që do kemi shtëpi me çmime modeste. Si do ta ju përcaktuar edhe çmime në këtë rast? Jo, politik bërja krijon sisteme orientuese dhe pra krijon sistemet që tregu kërkesë oferta të mund të rregullohet vetë. Pra ti nuk krijon sisteme që kërkesë oferta thyet mes. Këtu ka dy probleme. Problemi i parë është që kur bëra pyetjen retorike që parta çfarë prodhon Tirana, kisha edhe diçka tjetër në mendje që nuk doja ta çoja debatin këtu, por në fakt këtu duhet shkoj. Tirana sot njihet jo nga ne. Nga ne po, po njihet edhe nga mediat ndërkombëtare si një platformë që pastron para. Dakor? Pra, këto bizneset që po flasim ne, këto çmimet që thoni ju dhe që janë reale, nuk e di se sa përkojnë me kërkesë oferte që po flasim.
po kërkojmë tjera mekanizma shumë të dëmshëm. Pra ne nuk mund të jemi një platformë që pason para. Ne duhet të jemi një kryeqytet performant, inovacioni, zhvillimi, ecurie dhe pra, kuptoni çfarë dua të them, nuk mund ta vendosim ne veten tonë dhe pastaj të kërkojmë më tepër nga jeta, kur i thon. Në qoftë se neve prezantohemi si të tillë, Tiranë sot pasojnë para dhe këto çmime nuk janë çmime që vijnë nga kërkesë oferte. Këto janë çmime për arsye të tjera, për mos thënë që këtu ka vërtet aktivitete mafioze, gjëra shumë të rënda që ndodhin në qytet, të cilat sigurisht që nuk mund të zgjidhim në dy në studio, janë tjera instanca që duhet merren me këtë punë, por këto janë fenomene që ndodhin në Tiranë. Okay. Pra, duke administruar në një format tjetër, unë nuk kam gjë me biznesin e ndërtimit. Personalisht jo. Është një politikan amerikan shumë i njohur që ja kam dëgjuar në një edhe po e përsëris në një fjalim të tij ku thoshte ti biznesmen i ndershëm, ti do ta kesh gjithmonë një karike pranë meje. Po ti nuk mund ta kesh kurrë gjithë tavolinën. Problemi është që ata sot kanë gjithë tavolinën. Me mua nuk mund ta kenë kurrë. Asnjë në botë. Pse? Sepse mjaft më duke kontribuar vetëm në glabërimin e këtij qyteti. Zoti Skenderi, megjithëse kemi edhe 3 minuta, doja t'ju pyesja për atë që është 3 qershori. Ju keni merak se qytetarët nuk do dalin në zgjedhje për shkak të kësaj klime të krijuar që mund të jenë dhe votuesit tuaj? Fatkeqësisht, ti bësh thirrje gati në 2020 dhe kur këto thirrje vijnë nga parti ndryshme politike, kjo është e rëndë. Ti bësh thirrje njëherë mos shko të votosh. Sa do e rëndë të situata. Ju folit për Turqinë pak përpara dhe shumë e vërtet. Ja ku ndodhi Turqia jume. Ndodhi ajo që ndodhi, nga një sistem totalitar, edhe neve jemi një sistem totalitar, unë e mendoj totalisht të gjë, dhe në fakt, nëpërmjet po të njëjtit instrument votës, me të njëjtat peripeci, nga 3% shkoi 10%. Pra njerëzit reaguan. Pra njerëzit e kuptuan që ky instrument i votës mund të kthehet në një masë shumë të madhe reagimi. Vërtet. Unë e kam thënë edhe gjatë do kisha dashur që mos isha i vetëm në këtë garë. Unë do kisha dashur që nga zgjedhjet e 2017 që ndodhen me ngriva, shkriva, më gënjeu, ku diun Romeo Julieta këto historirat, te ne të kishim zënë mend në thonjza. Dhe sot mos isha vetëm unë në këtë garë, po të ishim një front i madh opozitar. Jo vetëm partitë të djathta, po kushdo që mendon se punët nuk shkojnë mirë në këtë vend. Të ishim bashkuar të gjithë dhe po ju them që një bashkim i tillë nuk të kishte gjë ta mbante në këmbë. Dhe neve sot nuk do ishim duke i propozuar popullit ta çojmë luftë, apo jo në luftë, po do ishim duke i propozuar popullit alternativë. E keni vënë re që është një masë e madhe propagande që bëhet gjatë ditës, nga mjesit deri në dërg. Gjithë njerëzit flasin ky ai është bërë diku gjithë populli ushtar, sot në 2 javë na është bërë gjithë populli jurist. Merrem me dekretoj, sekretoj, të gjitha këto. Është një rregull apo jo dekreti? Të gjitha këto janë për të çoroditur njerëzit. Unë po thua pse nuk e argjën gjithë energji për nxjerrë alternativa? Ku ka një alternativë? Ka një njerëz që unë ku diun ta këtë dëgjoj them, wow, tha diçka të mençur për vendin sot. Pra kjo është gjithë gjëja. Dhe askush nga këto palë nuk do ta çojë kjo alternativa. Pse? Sepse dhe mbasa rrumuje që kanë mbjellur nesër, se kështu ka ndodhur. Prapë do duan të jenë po të njëjtit që do ta zgjidhin. Pra duan të jenë shkaku, pasoja, zgjidhja, jetëgjatësia dhe njerëzit janë po të njëjtët që do preskin një kokë gjatë rrugës. Mjaft me këto gjëra. Duhet me bërë gjëra të reja me njerëz të rinj. Zoti Skenderi, ne kemi ardhur në fund. Unë të falenderoj për këtë intervistë mjaft të këndshme, të uroj suksese, po besoj karriera juaj politike vijon edhe për 3 qershorit apo jo? Unë kam një karrierë profesionale e cila është primare për mua. Sigurisht, po. Jo, po e kam fjalën që politika është angazhim. Angazhimi juaj do të vijojë, sido që të jetë rezultati në 30 qershor? Ashtu ka qenë dhe vite përpara kur kam qenë i angazhuar. Kam marrë në Shqipëri dhe am angazhuar që ditën e parë do vazhdoj ta bëj. Faleminderit dhe një kënaqësi. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të 45 minutave me kandidatin e bindjes demokratike për kryeqytetin zotin Arben Skenderi. Mirupafshim dhe ritakohemi me një tjetër personazh ditën e njëjtën në orën 16.